Ungjilli sipas Markut, kapitulli 2 nga vargu 13. Jezusi doli përsëri gjatë bregut të detit dhe gjithë turma erdhi tek ai dhe ai e mësonte. Duke kaluar pa Levin birin e Alfeut, i cili që ulur në vendin e tatimeve dhe i tha ndiqme. Ai u ngrit dhe e ndoqi. Dhe ndodhi që kur Jezusi ishte në tryezë në shtëpinë e Levit, shumë të agrambledhës dhe mëkatar u ulën në tryezë me Jezusin dhe me dishepujt e ti. Në fakt, ishin shumë ata që e ndiqnin. Atëre skribët dhe farisejtë, duke e parë se po ante me të agrambledhës dhe me mëkatar, ju thanë dishepujve të ti, qysh ha dhe pi a i bashkë me ta gramblesit dhe me mëkatarët? Dhe Jezusi kure digjoj ju tha atyre, nuk janë të shëndoshët që kanë nevoj për mjekun, por të sëmurët. Unë nuk erdha për të thirur të drejtët, por mëkatarët për pendim. Amin. Vepra e Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja, të shpëtoje njeriu, të çliroje njeriu nga vdekja, motra dhe vlezër, aleluja, të çliroje njeriu nga mëkati që e çon në vdekje. Kjo ishte dashuria e Perëndisë për njeriu, që të eqë mëkatin e njeriut që e çon në vdekje dhe njeriu të jetoj për gjithmonë në prani të Perëndisë. Dhe Perëndia dërgoi të vetëm lindurin birë Jezus Krishtin që të eqë mëkatin e botës, motra dhe vlezër, lavdia emrit të shajt. Ja qengji ta gjoni, kur po pagëzonte, motra dhe vlezër, aleluja, njerëzit, ja qengji që e që mëkatin e botës. Jezus Krishti, motra dhe vlezër, aleluja, erdi dhe u tregoi që të gjithve, popullit, farisejve, të diturve, motra dhe vlezër, aleluja, që Jezus Krishti është ai që eq mëkatin e botës. Me vepra të mëdha, motra dhe vlezër, aleluja, u tregoi të gjithve se çfarë pushteti kishte Jezu Krishti. Kur i sollën, thot motra dhe vlezër, shkrimi shenjtë një të paralizuar përpara Jezus Krishtit dhe përpara të gjithë njerëzve dhe farisejve. Dhe a i tha, biri im tha, mëkatet ti janë falur. Dhe njerëzit kur dëgjuan këtë shprehje, mëkatet ti janë falur, u skandalizuan, motra dhe vlezër, aleluja, sepse e dinin po nga shkrimet që mëkatet ti e që i falë vetëm Perëndia. Dhe Zoti Jezus Krisht, motra dhe vlezër, aleluja, në pranit të të gjithve, po e vërteton që vërtet Perëndia falë mëkatet. Dhe ai erdhi midis jush që ju ta shihni, ta dini që Jezus Krishti është Perëndia, motra dhe vlezër, që zbriti në tokë. Është ai që krijoi gjithçka, motra dhe vlezër, aleluja, ku fjala na mëson që ai në përmjet ti u bën të gjitha. E falenderojmë Perëndin. Ai fjala krijoi, motra dhe vlezër, çdo gjë që ne na rrethon, që ne shohim. Sa të dalësh jashtë, motra dhe vlezër, aleluja,
shikon fjallën, shikon kryimin, shikon Zotin, motra dhe vlezër, aleluja. A i flet në çdo moment me kryimin, e falenderojmë Perëndin. Dhe a i erdi t'ju tregoj njerëzve dashurinë që ka Perëndia, latho të gjithçka në qiell dhe zbriti në tokë dhe mori shëmbëllim mishi mëkatar, që çdo njeri që beson në të, të shpëtohet, të ketë jetë të përjetshme. Duke kuptuar thot mendimet e tyre, motra, aleluja, vlezër, ju tha, çfarë është më e kollajtë për t'i thënë në këtij njeriu? Mëkatet e tua të janë falur, apo merë vigun tënd dhe shko në shtëpi? Njerëzore, motra, vlezër, aleluja, thuet, mëkatet e tua të janë falur, dhe askush nuk e di. Për ta vërtetuar që ai që Perëndi që fal mëkatin, motra dhe vlezër, i tha, merë vigun tënd dhe shko në shtëpi. Dhe në sytë të gjithve, motra dhe vlezër, aleluja, ky njeri i paralizuar, ungrit, mori vigon dhe shkon në shtëpi. U avërtetoj, motra dhe vlezër, aleluja, kush është Jezus Krishti? Është ai që falë mëkat. Erdi të bëj një vepër të madhe, çfarë? Të heqë mëkatin e botës. Dhe si funksionon, motra dhe vlezër, aleluja, për ta kuptuar gjithë se cili që si vepron Zoti në çdo njeri? Ne vërtet, motra dhe vlezër, aleluja, kemi nevojë për këtë prekje të Zotit. Shikoni, vlezër, se çfarë na thot shkrimi këtu. Doli Jezusi, thot, përsëri përgjatë bregut të detit, dhe i gjithë turma erdhi tek ai dhe ai e mësonte. Turmat dëgjonin, motra, aleluja, mësimin. Ai i mësonte të gjithë njerëzit. Duke kaluar rrugës, motra dhe vlezër, aleluja, pa Levin, thot, birin e Alfeut, i cili që ulur në vendin e tatimeve. Një tagram ledhës, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe thotë, dhe i tha, ndiqme. Çfarë duhet të bëjmë më tepër njeriu, motra dhe vlezër, aleluja? Kur dëgjon zërin e Zotit, erdi Jezus Krishti, motra dhe vlezër, aleluja, tek ai. Dhe i tha, ndiqme. Dhe ai thotë, u ngrit dhe e ndoqi. La gjithçka. Punën, çdo lloj gjëje që ai kishte dhe dispononte, motra, çdo shërbes që ai kishte, dhe ndoqi Jezus Krishtin. Një takim, motra dhe vlezër, aleluja, me Jezu Krishtin. Është kaq shumë e domosdoshme. Fjala gjithmonë na flet për turma, por na flet dhe për takime personale. Turma e ndiqte Jezus Krishtin, thot, motra dhe vlezër, aleluja, por gjatë rrugës ishte një verbër, thot, dhe kur dëgjoi turmën që po kalonte, pyeti kush është, çfarë është gjithë kjo zhurmë? Sepse nuk shikonte. Dhe lavdia emrit të shenjtë, motra, aleluja, fryma i zbuloi këtij njeriu të verbër se kush ishte në të vërtetë ai që po kalonte. Turma nuk e kuptonin, motra dhe vlezër,
Më dëgjoni me vëmendje. Turmat nuk e kuptonin Jezus Krishtin. Fryma e shenjtë të thotë, i zbuloi këtij të verbri se kush është në të vërtetë. Turma thoshte, është Jezusi biri i Jozefit nga Nazareti. Ka që njinte motra dhe vlezër, aleluja, turma, shumë pak e njihte turma Jezusin. Por Jezusi erdhi të na shfaqet dhe ne ta njohim. Kush është motra dhe vlezër Jezus Krishti? Dhe ai kur dëgjoi biri Jozefit, motra dhe vlezër, aleluja, thirri Jezus biri Davidit. Shiko sa theu motra, aleluja. Ju zbulua kush është Jezusi. Sa larg shkoi motra dhe vlezër, aleluja. Gjithë fjala e Perëndis u zbulua në të. Gjithë shkrimi u zbulua në të që flet për Jezus Krishtin. Biri Davidit. Më shiro. Edhe ky motra dhe vlezër kishte një takim me Jezus Krishtin. Sa kohë rinte në rrugë? Një moment, motra dhe vlezër, aleluja, një moment erdhi ora të takonte Jezus Krishtin. Dhe çfarë ndodhi? Mori. Çfarë dëshironi tha Jezus Krishti të bëj? Të shoh. Të shoh. Lavdi emri të shenjtë. Një njeri thot, motra dhe vlezër, fjala e Perëndisë, i paralizuar, rinte atje në pelgu, motra dhe vlezër, aleluja, që të shëroj. 38 vjet. Të shëroj. Sepse një engjël zbriste, thotë, e prekte ujin dhe kushdo që hynte i pari, shëroj. 38 vjet, motra dhe vlezër, në të njëjtin vend. Në këto 38 vjet, vlezër, a nuk vinte e ligu dhe thoshte, për çfarë pret këtu? Po ja kam një kërkesë, të shërohem, e nuk e shikon që nuk të përgjigjet askush. Ti s'ke njëri, kjo gjë nuk bëhet në ty. Këto janë shigjetat, motra dhe vlezër, të ligut. Por ai, motra dhe vlezër, priste. Priste, motra dhe vlezër, aleluja, një moment me durim. Dhe erdhi ai moment. Erdhi pa e kuptuar askush, motra dhe vlezër, aleluja. Takohet me Jezus Krishtin dhe Zoti i thotë, dëshiron të shërohesh. S'kam njeri, i tha. Mësues, s'kam njeri, i tha. Që të më marrë dhe të më shpirë në pelk dhe unë të shërohe. Nuk kam njeri. I braktisur, motra, aleluja. Sa janë sot, motra dhe vlezër, në këtë gjendje? Që nuk kanë një njeri, motra dhe vlezër, aleluja, të zgjidhë problemin e tyre. Dhe sot erdhi ora për këtë njeri, motra dhe vlezër, aleluja. Mere vigun të në të shko në shpi. Kaq për njere, motra dhe vlezër, një bekim kaq i madh, 38 vjet duke pritur këtë orë. Dhe vjen ora. Një grua pas i shpenzoi gjithçka që kishte, thot motra dhe vlezër, aleluja. Me vite. 12 vjet me rrjedhje gjatë. Nuk kishte më se çfarë të shpenzonte dhe se çfarë të humbte. Dëgjoi për Jezus Krishtin. Dhe tha, po të shkoj ta prek robën e ti, unë do shërohem.
Me njerëzit nuk mundej, shpenzoi thot gjithçka kishte. Ndër doktora, ndër njerëzit, që të shëroj, që të zgjidhte problemin e saj, ishte problem, motra dhe vlezër, aleluja. Po të shkoj ta prek roben e ti, unë do shërojmë. Qau turmën, thot vlezër, aleluja, turmë, prap, penges është turma. Njerëzit, motra dhe vlezër, aleluja. Po të tërë duam Zotin, po të tërë flasim për Zotin, motra dhe vlezër, aleluja. E ndjekin Zotin, të tërë, motra dhe vlezër, aleluja. Puna është, vlezër, këto shembuj që na jep fjala e Perëndisë, kush merë nga Zoti? Kush, motra dhe vlezër, çlirohet nga Zoti? Dhe thot, kur e preku, ajo grua ndjeu që u shurua. Lavdia emri të shajt. Sa ko ju deshen, motra dhe vlezër, aleluja, që të merte këtë vendim? Lavdia emri të shajt. Zoti vlezër ka një plan me çdo njeri prej nesh. Ati që Zoti i ka folur, motra dhe vlezër, dhe i është shfaqur, Zoti i ka treguar që unë jam me ty. Ka një plan, motra dhe vlezër, Zoti, e falenderojmë Perëndin. Dhe Zoti do kalojë çdo njerin prej nesh në një provë të madhe. Shikoni vlezër, në një provë të madhe, thot, do kalojë gjithse cili. Po për çfarë duhet të lejoj Zoti, motra dhe vlezër, që të kalojë çdo njeri prej nesh? Një provë? Një mineral, motra dhe vlezër, kur e nxjerr nga mali, është i përzier me shumë gjera. Është ka mineral shumë të çmuar brenda tij, thot. Por që të pastrohet dhe që të dalë vetëm ai mineral, ai arë, duhet të futet në përmjet një fure, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe Jezus Krishti këtë bën me çdo njerin që vërtet ai e thret, do të kalojë në përmjet një fure, motra dhe vlezër, aleluja, asnjëri braktisur, në përmjet një fure që të dalë i pastër. Sepse plani Perëndis do të realizohet, vlezër, lavdia emrit të shajt. Që fëmijë i Jozefit, Zoti i tregoi një ëndër. Dhe që të gjithë e dimë, motra dhe vlezër, lavdia emrit të shajt, që Zoti i tregoi Jozefit që 12 duaj, thot gruri, thot që ishin, përuleshin për para ati të Jozefit. Dhe pas, pa një ëndër tjetër, thot, që dhe ena dhe djeli, thot, motra dhe yjet, përuleshin për para ti. Dhe kjo i skandalizoi të afërmit, motra, aleluja, vlezërit e ti, të jemën, të jatin, thot. Birë, qëfar po thua kështu? Do me thënë, ne do vim të përulemi për para teje. Ku ishte faji Jozefit, motra, aleluja? Jozefi ju tregoi, qëfar Zoti i tregoi ati? Dhe ata u mërziten, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe qëfar bënë, kur një ditë, thotë, i jati e dërgoj Jozefin tek vlezrit e ti, thotë, ata e morën e odhën në pusë. Pastaj kaloi një karvan atje që shkonte për në Egjipt, thotë, e nxorën që ande, e shitën. Se ta lem kotë, marim edhe diçka, motra dhe vlezër, aleluja. E shitën! Cili ishte faji Jozefit?
Carvani eșiti de Potifari. Qëndroi atje i shërbeu me ndershmëri, thot motra dhe vlezër fjala e perëndise. Dhe ai u provua për këtë besim që kishte. Dhe sepse i qëndroi besnik, Zotit u fut në burg. Të gjithë e dim arsye pse u fut në burg motra dhe vlezër. Dhe aty në burg motra dhe vlezër, aleluja, askush nuk e dinte sa do të qëndronte. Dhe zëri Zotit ku ishte motra dhe vlezër, aleluja. Mos vallë vajti i tha Zotit, shiko, bëj durim edhe pak. Nuk ishte. Ai qëndronte vite motra dhe vlezër, aleluja. Vite. Dhe çfarë shikonte atje në burg? Dy të tjerë thotë që i shërbenin faraonit shkuan në burg motra dhe vlezër, aleluja. Dhe ata panë të dy nga një ëndër që ja treguan Jozefit. Dhe Jozefi u shpjegoi ëndrat, dhe ëndrat dolën ashtu si që u shpjegoi Jozefi. Njërin të të motra dhe vlezër, aleluja, e vranë, e varën, dhe tjetri shkoi në detyrën që ishte. Për çfarë syje? Që kur të vi ora që Jozefi të jetë gati. Shikoni motra dhe vlezër, aleluja. Plani i Perëndisë. Që Jozefi të jetë gati, çfarë do ndodhë? Shikon një ëndër faraoni. Dhe askush nuk mund t'i jepte përgjigje motra dhe vlezër, aleluja. Por ai që ishte me Jozefin aty, u kujtua, erdhi ora. Ora e Zotit. Dhe i thot faraonit, aty thot ku unë isha, ishte dikush që na shpegoi ëndra dhe dolën ashtu si që thai. Mos duhet të dëgjojmë edhe atë. Dhe shkuan motra dhe vlezër dhe imaginoni, nga burgu motra dhe vlezër, aleluja, ora e Zotit. Sa apë mbyllësytë, e morën e nxorën, e lanë, e pastruan, e veshën, dhe e shpunë për para faraonit, që nga burgu motra dhe vlezër për para faraonit. Pas i shpjegoi ëndrën, faraoni hoqi unazën e tij dhe i tha, pas meje je ti. E imaginoni motra dhe vlezër, aleluja. Kush ishte plani i Perëndisë? Që në përmjet kësaj vepre, të shpëtoheshe populli i Zotit, motra dhe vlezër, aleluja. Të bëj Zotit një vepër të madhe. Askush që kalon prova, motra dhe vlezër, aleluja, të mos thot, po pse në mua? Jakobi në thotë, ta konsideroni, bitemi, gëzim të madh, kur kaloni sprova nga më të ndryshmet. Gëzim i krishteri kur kalon sprova. Apostolli Paul në burg thoshte, gëzoni gjithmonë, gëzoni në Zotin. Në burg, gëzim motra dhe vlezër. Për çfarë ishte gëzimi? Cili është gëzimi? Ajo që unë kaloj, më sjell gëzim? Jo, ajo që unë shpresoj, motra dhe vlezër, aleluja. Ajo për të cilën Zoti ka një plan në mua, për atë gëzohem. Dhe ai ka një plan të mirë për çdo njerin, motra dhe vlezër, që e do Perëndinë. Ka një plan të mirë Zoti, vlezër, aleluja. Prandaj Zoti erdhi në jetën tënde dhe falenderohe Perëndinë për çdo lloj gjëje që kalon, motra dhe vlezër, sepse ai kur nuk ka për të braktisur. Unë kur s'kam për të braktisur, thot Zoti, motra dhe vlezër, aleluja. Lavdi emrit të Shenjtë. Ai është besnik. Ai është këtu, motra dhe vlezër, sepse fjala thot, ku janë mbledhur në emrin tim, unë jam midis tyre. Dhe cila është ajo që ne, duke e ditur që Zoti është këtu, si vimë, motra dhe vlezër, për para Zotit.
vim motra dhe vlezër duke e ditur që Zoti është aty. Zoti po më pret motra dhe vlezër, aleluja. Si do t'i them unë, prit sa të mbaroj punë, prit se kam e akoma punë të tjera, pastaj do vit të të takoj. Vim me këtë dëshirë, më pret Zoti motra dhe vlezër, do shkoj të takoj Perëndinë. Ai që vjen me këtë motra dhe vlezër në zemër, ai ka gëzim në zemrën e tij. Ai merr nga Perëndia, sepse Zoti shikon zemrën e çdo njeriu, motra dhe vlezër, aleluja. Ai është këtu. Por shumë nuk marrin motra dhe vlezër, aleluja. Pse nuk marrin? Sepse nuk e besojnë motra dhe vlezër, aleluja, shkrimin që thotë un jam midis tyre. Zoti është midis nesh, motra dhe vlezër, aleluja. Varet si unë vi ta prek Zotin. Përse vi, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe ne të gjithë kemi nevojë që Zoti që është këtu të na prekë. Të na prekë, motra dhe vlezër, aleluja, që të dalim të çliruar. Të vimë me rëndesa, motra dhe vlezër, por dalim të çliruar. Pse? Sepse kam vajtur në Zoti im. Shko si thot fjala e Perëndis këtu, vlezër. Dhe ndodhi që Jezusi, kur ishte në tryezë në shtëpinë e Levit, shumë ta grambledhës më katar ullën në tryezë me Jezusin dhe me dishepujt e ti. Në fakt, ishin shumë ata që e ndiqnin. Atere skribët dhe farisejnëtë, duke e parë se po ante me ta grambledhës dhe me mëkatarë, ju thanë dishepujve të ti, qysh ha dhe pi a i bashkë me ta grambledhës dhe me mëkatarë? Si ky rri me mëkatarët, ha dhe pi me ta? Dhe Jezusi, kur e dëgjoi, ju tha atyre, nuk janë të shëndoshët që kanë nevojë për mjekun. Shikoni, motra dhe vlezër, aleluja. Ai që nuk arrin dot ta kuptojë që ka nevojë për Jezus Krishtin, nuk merr, motra dhe vlezër, aleluja. Fjala këtë kërkon të na thotë, motra dhe vlezër. Ai që është i sëmurë, ai që ka etje, ai që ka uri, do të vijë tek unë. Dhe unë s'do ta nxjerr asnjëherë për jashtë, a thot Zoti. Por do t'i jap Zoti, motra dhe vlezër, aleluja. Nuk janë të shëndoshët që kanë nevojë për mjekun, por të sëmurët. Unë nuk erdha për të thirrur të drejtët, por mëkatarët në pendim. Unë erdha, thot Zoti, motra dhe vlezër, për ata që thonë jemi mëkatarë. Jo për ata që thonë unë jam i drejtë, motra dhe vlezër, aleluja. Të dalin të gjithë për para Perëndisë dhe do të shohim që të gjithë, motra dhe vlezër, aleluja, drejtësinë. Dhe Zoti është i drejtë, e falenderojmë Perëndin. Dhe gjithë e cili do të marë, motra dhe vlezër, aleluja, nga Perëndia, si pas veprave që a i ka bërë. Lavdi e emri të shenë. E falenderojmë Perëndin, vlezër, aleluja. Zoti ta bekoj këtë fjallë.